nderuar, ju përshëndes, mirë se vini në ditarin e Drekës. Këtu na 2 CNN ju njohim me një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës deri në këto momente. Liderët e vendeve anëtare të NATO-s, të BE-s dhe 7 vendeve më të industrializuara të botës janë mbledhur sot në Bruxelles në një agjendë të ngjeshur, në një ditë që shihet si kritike për të vendosur për reagimin e komunitetit ndërkombëtar, në atë që shihet si faza tjetër e kundër përgjigjes së perëndimit ndaj agresionit rus në Ukrainë. Është ditë vendime, është më dha, por çfarë pritet konkretisht? Rastel Babedo, producente e zhvillimeve ndërkombëtare në A2 CNN, na sjell detajet e kësaj jave. Salba, mirë se vjen. Përshëndetje Denisa. E thashë të kësaj jave në tërësi, por sigurisht që fokusi është tek ajo që po ndodh sot. Është vërtet e rrallë që brenda një dite të mbahen tre samite të një pasnjëshme dhe të një rëndësie kaq të madhe apo jo? Çfarë pritet arrihet sot? Mediat ndërkombëtare i referoheshin këtyre zhvillimeve si shumë të shpejta, por që pritet të dalin me një konkluzion. Është vërtet diçka e rrallë, Denisa, organizimi dhe takimi i liderëve ndërkombëtar që po ndodh sot në Bruxelles në një përpjekje pra për të treguar unitet përballë agresionit rus në Ukrainë. Liderët perëndimor mblidhen sot pra, siç e the dhe ti Denisa, në një samit të jashtëzakonshëm të NATO-s, i cili po zhvillohet tani më në Bruxelles, në një samit të G7-s dhe pastaj të Bashkimit Evropian, ku do të jetë hera e parë që një president amerikan merr pjesë pra në një samit të bashkë me liderët evropian. Pikërisht në përpjekjen për të bërë atë që nuk e bën dot në përballjet virtuale të gjatë gjithë këtij muaji pra për të ndalur luftën në Ukrainë. Ata shpresojnë pra se duke u takuar ball për ball, duke qenë ball për ball njëri tjetrit, do të mund të bëjnë më shumë pra për të frenuar luftën, do të bëjnë më shumë për të mbështetur Ukrainën dhe për të rritur presionin ndaj Moskës pra për të ndalur agresionin në Ukrainë. Liderët botror të 30 shteteve anëtare të NATO, siç po shohim dhe nga pamjet Denisa të Presidentit Biden kanë bërritur në Bruxelles, janë mbledhur në samitin e jashtëzakonshëm, pra siç është thënë dhe nga shefi i aleancës Jens Stoltenberg, pritshmëritë janë që të tregohet pra uniteti i Amerikës Veriore me aleatët perëndimor të Europës, siç e thash pra përballë agresionit rus dhe në mbështetje të Ukrainës. Qëllimi është të tregohet një front i bashkuar pra kundër Rusisë dhe gjithashtu të rritet presionit, të shtohen masat ndëshkimore kundër Rusisë, do të kërkohen më shumë sanksione ekonomike, ashtu siç kanë kërkuar liderët si kryeministri i Britanisë Madhe dhe të tjerë, që të shtojnë pra atë lakun ekonomik ndaj Rusisë sa i përket pra aksionit në Ukrainë. Do të ketë gjithashtu pritet të dakordsohet alianca për të forcuar kraun lindor, siç ka thënë Stoltenberg në një dalje publike ditën e djeshme, pra pritet të dërgohen 4 batalione të reja në Europën lindore, siç janë Slovakia, në vende si Slovakia, Hungaria, Bulgaria dhe Rumania, duke përforcuar pra atë që është konsideruar dhe si pika e dobët e aleancës dhe që është kau lindor që përballet tani më me një presion në rritje, me një luftë të plot pikërisht në kufit e vet. Do të shprehë pra për krahjen presidenti amerikan për këto vende dhe këtë do ta tregojë edhe me vizitën e tij në Poloni një ditë më vonë. Pritet të ketë një angazhim të liderve pra të NATO-s për të shtuar ndihmën ushtarake në Ukrainë dhe siç e tham Denisa për të rritur sanksionet ndaj Moskës. Siç e dim në krye të fjalës e ka thënë sa herë shefi i NATO-s Jens Stoltenberg pra që janë të angazhuar pra në mbështetjen e Ukrainës, por ka riteksuar ai në prag të samitit ditën e sotme pra që pavarësisht se do të dërgojnë dhe do të vazhdojnë mbështesin Ukrainën me armë, ka thënë që ka bërë të kuptohet pra që fokusi kryesor i aleancës do të jetë mbrojtja e aleatëve. Ukraina nuk është një antar i NATO-s dhe si e tillë pra nuk do të arrihet deri në dërgimin e trupave toksor dhe asajror atje, pasi diçka e tillë, ka thënë Jens Stoltenberg, do të çonte në një zgjerim të konfliktit për te Ukrainës. Ndjekim deklaratën e tij. Presidenti Vladimir Putin bëri një gabim të madh duke nisur një luftë kundër një shteti të pavarur. Ai e nënvlerësoi fuqinë e popullit Ukrainas, guximin e qytetarëve dhe forcave të armatosura të këtij vendi. Rusët u përballën me më shumë rezistencë nga ç'kishin pritur. Duhet të bëjmë dhe të investojmë më shumë. Përballemi me urgjencë të re dhe presë që liderët të dakordsojnë për të përshpejtuar investimet në mbrojtje. Ne po mbështesim Ukrainën me sisteme të avancuara antiraketore, me artileri antitanke e municione, por gjithashtu e kemi bërë të qartë se nuk do të dërgojmë trupa toksore dhe as në ajër. E bëjmë këtë sepse kemi përgjegjësinë që konflikti të mos zgjerohet përtej Ukrainës, çka do të shkaktonte më shumë vuajtje
vdekje e shkatrim. Fakti është që përballemi me krizën më serioze të sigurisë në një gjenerat, kështu që NATO duhet të kundërpërgjigjet. Prandaj duhet të përmirësojmë mbrojtjen dhe parandalimin për një periudhë afatgjatë. Ndërsa ka lider që janë skeptik se deri ku duhet të shkohet me sankcionimin e Moskës, është njëri prej tyre që është shumë i vendosur dhe ai është kryeministri i Britanisë së Madhe Boris Johnson, i cili kërkon një aksion sa më të fortë dhe të vendosur pra kundër Ukrainës, kundër Rusisë për atë që e ka cilësuar si një aksion barbar. Ai ka thënë në deklaratë në fillim të samitit të NATO-s, të jashtëzakonshëm të NATO-s ditën e sotme, që Vladimir Putin e ka kaluar vjen e kuqe duke kaluar pra në barbarizëm atë që po bën në Ukrainë dhe ka kërkuar pra masa edhe më të forta ekonomike, ka kërkuar që të shtrëngohet rripi ekonomik ndaj Rusisë për ta detyruar Putinin të sprapset. Ndjekim deklaratën e tij. Mendoj se realiteti është se Vladimir Putin e ka kaluar vijën e kuqe të barbarizmit dhe i takon tani NATO-s të konsideroj këtë krizë të tmerrshme në Ukrainë, vuajtjen e pamas të popullit dhe çfarë mund të bëjmë më shumë për të mbrojtur Ukrainën dhe veten. Duhet të shohim se çfarë mund të bëjmë për të shtrënguar edhe më shumë rripin ekonomik rreth regjimit të Putinit. Është e rëndësishme të punojmë së bashku për të arritur sa më shpejt rezultat, sa më të forta të jenë sanksionet tona, sa më ngushtë laku ekonomik për Moskën, aq më shumë ndihmojmë Ukrainën. Ndërkohë, Rosalba, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky është lidhur me samitin e NATO-s, paktën përmes videokonferencës, një tunë që do të bëhet me samitin e G7-s dhe BE-s, por paraprakisht me videot që ka publikuar përpara mbajtjes së samitit i ka bërë thirrje jo vetëm liderëve botëror, por edhe qytetarëve në mbarbotën që të reagojnë më shumë, të reagojnë edhe më fort. Në fakt, presidenti Volodymyr Zelensky ka kërkuar prej kohësh një aksion më të vendosur duke falenderuar perëndimin për solidaritetin e deri më tanishëm ndaj Ukrainës, ka kërkuar më shumë masa ekonomike ndaj Rusisë, ka kërkuar më shumë mbështetje ushtarake ndaj Ukrainës për të përballur atë që e quaj një agresion të papresident të Rusisë pra në tokën ukrainase. Në fjalën e tij, në lidhjen e drejtë për drejtë me liderët e NATO-s pra në Bruxelles, siç po bën vazhdimisht Zelensky në lidhje me videokonferenca me shumë lider global dhe me parlamente rreth botës, është lidhur edhe me këtë samit të jashtëzakonshëm, ashtu siç do të bëjë edhe me G7 dhe më pas me BE-n. Ka kërkuar pra më shumë ndihmë ushtarake. I ka thënë liderve perëndimor që janë atje, ne akoma nuk kemi marrë avion lufte, akoma nuk kemi marrë pra antitanke për t'u përgjigjur pra sulmit brutal të Rusisë. Ka thënë ai që Rusia po na sulmon me armë të ndaluara, ka thënë madje që po hedh bomba me fosfor kundër fëmijëve që janë të tjera armë të ndaluara, pra sipas ligjit ndërkombëtar, ne nuk mund t'i përgjigjemi dot të Rusisë sa i përket armëve të cilat po përdor, prandaj ka kërkuar më shumë armë duke i falendëruar për mbështetjen e deri më tanishme. Ka përsëritur Zelensky kërkesën e tij për shpalljen në një zonë të ndalim fluturimit, diçka që për NATO-n Denisa duhet kujtojmë është një vijë e kuqe, e kanë thënë vazhdimisht dhe e përsërisin lideri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe krerat e NATO-s që nuk do të shpallin një zonë të ndalim fluturimit mbi Ukrainë, pikërisht për faktin se kjo do të nënkuptonte një përplasje të drejtë për drejtë të NATO-s me Moskën dhe një zgjerim të konfliktit në Ukrainë, duke e shndërruar pra në një luftë të tretë botërore, ndoshta diçka që askush nuk e do. Megjithatë, Zelensky e ka argumentuar kërkesën e tij duke thënë që ne po kërkojmë që të shpallet zona e ndalim fluturimit pasi nuk kemi në gjendje të mbrojmë qiejt tan, ka thënë që nuk kemi një sistem të mirë dhe efikas mbrojtës kundër armëve që Rusia po përdor kundër Ukrainës, prandaj na duhet pra që të sigurohen qiejt, ose në të kundërtën ka thënë ai na siguroni pra armë antitank dhe antiaerore të cilat mund t'i përdorim dhe mund t'i kundërpërgjigjemi Rusisë, ka thënë Zelensky. Siç e the Denisa në një fjalë që ka mbajtur gjatë ditës së djeshme në Prag të samitit të jashtëzakonshëm të NATO-s, Zelensky ka bërë një thirrje të fortë liderëve ndërkombëtar, njihet ai për thirrjet
pasionante dhe emocionale që prekin direkt pra qytetarët e thjesht, u ka thënë që duhet të tregoni tani më nëse jeni miq tan apo nëse jeni tradhtar që jeni shitur për para, ka thënë ai, duke nënkuptuar që shumë shtete europiane po hezitojnë për të shkuar më tej me masat dhe sanksionet ekonomike kundër Rusisë, pikërisht për shkak të interesave financiare. Gjithashtu ka bërë thirrje qytetarëve rreth botës të mobilizohen në një protest masive, ka thënë, duke nisur nga 24 marsi që shënon dhe një muaj ofensiv ushtarake të Rusisë në Ukrainë dhe për të vijuar pastaj me protesta, siç ka thënë, jo vetëm në mbrojtje të Ukrainës, por në mbrojtje të lirisë dhe paqes. Ndjekim deklaratën e tij. Tek të tre akto samite ne do të bëjmë të ditur qëndrimin tonë të fortë. Atje do të shohim se kush është mik dhe partner dhe kush e ka shitur veten e na ka tradhtuar. Jeta mund të mbrohet vetëm në unitet. Liria duhet armatosur. Qielli i Ukrainës nuk është i sigurt nga raketat dhe bombat ruse. Ne nuk kemi marrë avion apo artileri moderne antiraketore. Trupat ruse mund të vrasin ende mira njerëz, mund të shkatrojnë qytetet tona. Jam i sigurt që njerëzit do të tregojnë mbështetjen e tyre për ne, por edhe politikanët duhet ta bëjnë. Presim hapa serioz nga NATO, BE dhe G7. Më coptohet zemra për të gjithë ukrainasit dhe çdo njëri të lirë në planet. Prandaj u kërkoj qytetarëve rreth botës të ngrihen kundër luftës, duke filluar nga 24 marsi, fiks një muaj pasi lufta filloi. Tregoni se na mbështesni. Dilni nga zyrat, shtëpit, shkollat dhe universitetet. Dilni në emër të paqes, me simbolet e Ukrainës për të mbështetur lirinë dhe jetën. Mbushni sheshet dhe bëni që zëri juaj të dëgjohet. Paqja vlen. Ukraina vlen. Rosal Bati e përmendë edhe pak më herët. Samitet të treja, ndoshta jo rastësisht, mbahen pikërisht sot në një muaj nga nisja e luftës në Ukrainë. A mundemi ne të bëjmë një bilanc të gjithçka që ka ndodhur në teren nga 24 shkurti deri në këtë 24 mars dhe me të gjitha sanksionet që janë vendosur nga Perëndimi për Rusinë? Ka qenë në fakt, nëse do të thoja, Denisa, një muaj dramatik, kanë qenë zhvillime të cilat ishin paralajmëruar, por askush nuk ishte imagjinuar që do të arrihej deri këtu, një muaj pikërisht, një muaj fiks nga nisja ofensivës, kur presidenti Vladimir Putin pas një fjalimi televiziv kur tha se do të niste operacionin special në Ukrainë, nisi të bombardonte nga ajri, toka dhe deti Ukrainën, mund të flasim tani për një bilanc dramatik të luftës, kemi mijëra të vrarë. Bilanci i sakt nuk dihet, Denisa, ka shifra të ndryshme, megjithatë nuk dihet një bilanc i sakt për shkak të situatës që është në Ukrainë, por flitet për mijëra të vrarë dhe të plagosur, flitet për 121 fëmijë që kanë humbur jetën deri më tani në luftë. Ka qenë ky një bilanc i prokurorit përgjithshëm në Ukrainë. Flitet gjithashtu për qytete të shkatëruara, kemi parë qytete si Mariupoli, ku flitet për 90% të banesave atje janë shkatëruar. Kemi gjithashtu mbi 14.000 trupa ruse të vrarë, ka pësuar humbje të rëndat konsiderueshme ushtria ruse Denisa, e kemi parë dhe është raportuar vazhdimisht që ka demoralizim mes trupave ruse që ka ngadalësuar edhe ofensivën. Ukraina pretendon se janë vrarë mbi 14.000 trupa, por Shtetet Bashkuara mendojnë se shifra varion nga 7.000 deri në 14.000 trupa. Edhe kjo është e vështirë të konfirmohet. Bilanc tragjik edhe sa i përket atyre që janë shpërngulur, flitet për mbi 10 milion persona që janë të larguar dhe janë të shpërngulur nga banesat e tyre, 3.6 milion të cilve kanë kaluar kufit për të kërkuar strehim pra në shtetet fqinje dhe mbi 6.5 milion të cilët janë shpërngulur në vende më të sigurta brenda vendit. Nëse do t'i referohesha ofensivës, Denisa, duhet të thënë, nëse do të bënim një bilanc, presidenti Vladimir Putin e nisi këtë luftë me pretendimin dhe ose me pritshmëritë që do të ishte një ofensive shpejt, me pretendimin që do të mund ta merrte Kievin ndoshta për pak ditë dhe gjithçka do të kishte përfunduar, nuk ka shkuar sipas planit të tij. Lufta në Ukrainë vazhdon dhe fatkeqësisht nuk ka shenja të ndaljes. Megjithatë, trupat ukrainase kanë befasuar jo vetëm presidentin Vladimir Putin, por të gjithë botën.
trupat dhe populli Ukrainas me rezistencën e vet, me heroizmin e vet, me të cilin kanë sprapsur dhe kanë shënuar edhe fitore të konsiderueshme gjatë këtij muaji. Pavarësisht deri më tani trupat ruse kanë pushtuar vetëm një qytet të madh, që është qyteti Kherson, edhe atje kemi parë rebelime të vazhdueshme të qytetarëve që protestojnë me guxim kundër pushtuesve. Ka pasur përpjekje për të hyrë në Kiev edhe këto të dështuara, kanë mundur të marrin në kontroll disa zona në periferi të Kievit, por edhe aty ushtria Ukrainas, si të thuash, ka shënuar, ka fituar terren dhe dje është njoftuar se ka pasur sprapsje të trupave ruse edhe në terrene të cilat deri më tani kontrollonte, kështu që po shohim një demoralizim të trupave ruse gjatë kësaj kohe, Denisa, trupa që nuk ishin përgatitur pra për të përballuar një luftë të këtilla për masave, duket se Putin ka dërguar atje ushtar të rinj të papërgatitur me pretendimin që do të ishte një stërvitje ushtarake që më pas është shndëruar në luftë. Megjithatë, ndërsa mund flasim për fitore, disa fitore nga ana e Ukrainës, kjo shihet si të thuash me shqetësim nga analistët ndërkombëtar, të cilët vlerësojnë që pikërisht kjo ngecje e ofensivës ushtarake, ky plani që nuk po shkon ashtu si Putin e kishte menduar, po e detyron atë të ndryshoj taktik, të ndryshoj strategji duke ju drejtuar pra taktikave më brutale. Kemi parë që ndërsa në fillim sulmoheshin objektive ushtarak, pozicione ushtarake, Putin kaloi shumë shpejt në sulme në zonat e banuara, ka goditur, siç kemi parë, spitale, ka goditur maternitetin në Mariupol, ka goditur shkolla, infrastruktura arsimore të shumta, pra duke shënuar viktima civile dhe qytetar, ka kaluar pra nga pozicionet ushtarake në qendrat banuara. Po mendohet që mund ta shpërsoj dhe ta bëj më brutale luftën e vet, duke përdorur armë të ndaluara, siç paralajmërojnë Shtetet e Bashkuara, duke përdorur armë kimike dhe biologjike që do të ishte katastrofike dhe me pasoja të rënda për popullsinë civile në Ukrainë. Po përdor bomba, siç kemi parë, me hidrogen, ka përdorur bomba të tjera, armë hipersonike, ka pranuar vet presidenti Putin që janë përdorur armë pra hipersonike, që janë armë moderne të zhvilluara dhe të testuara së fundmi në Rusi, po që kanë edhe ato pasoja katastrofike. Kështu që ekspertët, ndërsa vlerësojnë rezistencën e popullit Ukrainas, vlerësojnë fitoret e papritura të ushtrisë Ukrainase deri më tani, druhen ashpërsimit dhe egërsimit të ofensivës ruse atje. I druen ashpërsimit të ofensivës, por i druen sanksioneve. Ndërkohë, Kremlini zyrtar Rosalba i është përgjigjur vazhdimisht sanksioneve të Perëndimit. Deri më tani nuk duket sikur e ka prekur shumë të paktën ekonominë ruse. Megjithatë, pasojat pritet të ndihen apo jo me kalimin e ditëve dhe javëve. Në fakt, Denisa, sanksionet e Perëndimit duket sikur nuk e kanë sprapsur Vladimir Putin në ofensivën e tij, nuk e kanë detyruar të tërhiqet dhe mbase është parashikuar, pra siç e tham, që ndoshta do të ketë edhe një ashpërsim të ofensivës. Megjithatë, ajo që është e sigurt është që sigurisht e kanë dëmtuar ekonominë ruse dhe pasojat po reflektohen dhe janë reflektuar më njëherë. Komuniteti ndërkombëtar është solidarizuar dhe është bërë bashkë në një unitet të pazakont pikërisht për të sankcionuar Rusinë. Edhe gjatë samiteve që do të mbahen sot, pritet njoftohen sanksione të mëtejshme, mund të arrihet edhe më tej nga çfarë është bërë deri më tani, por megjithatë, Denisa, duhet të thënë që masat ekonomike të ndërmarra deri më tani ndaj Rusisë dhe regjimit të Putinit janë masa të forta, të cilat po japim ndikim. Përmendim ndërmasat që janë marrë deri më tani është fakti dhe një nga masat më të forta ka qenë Shtetet e Bashkuara, që kanë ndërprerë, i kanë vënë embargo importit të naftës dhe gazit rus plotësisht, pra ka qenë një ndër shtetet vetme që e ka bërë këtë. Britania e Madhe ka premtuar që ta ndërpres importin e naftës ruse duke filluar nga fundi i vitit 2022, ndërsa Bashkimi Evropian, që ka në radhët e veta dhe në vendet më skeptike nëse duhet shkuar dhe nëse duhet penalizuar Putin me energjinë pasi do të ndëshkonin edhe veten, ka premtuar që do të ulë varsinë dhe do të shikojë mënyra alternative të furnizimit me naftë dhe gaz nga Rusia duke filluar nga viti 2030. Disa prej masave të tjera të forta që janë marrë nga Rusisë gjatë kësaj kohe është vendet perëndimore, pra kanë pezulluar asetet e bankës qendrore të Rusisë, bëhet fjalë për asete prej 630 miliard dollarëve, Denisa, në monedha perëndimore që janë moneda të huaja, pra në dollar dhe euro.
disa banka ruse janë zhvendosur nga sistemi ndërkombëtar financiar SWIFT që mundëson pra transakcionet ndërkombëtare dhe që dëmton drejt për drejt dhe në zemër ekonominë e Rusisë. Britania e Madhe kanë sankcionuar gjithashtu disa bashkë me Shtetet e Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian, kanë sankcionuar oligar, kanë sankcionuar pjesëtar të regjimit rus që kanë lidhje pra me Vladimir Putin dhe po mendohet pra që të shkohet edhe më tej. Pika, si të thuash, themra e akilit, si që është cilësuar pra e Rusisë, është pikërisht çështja e energjisë dhe gazi rus, dhe kjo do tjetë edhe tem diskutimi në samitin që pritet të mbahet sot. Shtetet e Bashkuara kërkojnë që të shkohet më tej, pra kërkojnë që aleatët europian pra të gjejnë mënyra alternative në bashkërendim me Shtetet e Bashkuara, duke u tërhequr pra nga importet nga Rusia, megjithatë shtete të tilla si Gjermania që kanë, apo Hungaria, që kanë varësi të madhe nga gazi ruse, kundërshtojnë kategorikisht diçka të tillë në këtë pikë, pasi kjo do të shënonte një vetvrasje ekonomike për Europën. Më kujtohet, Rosalba, në daljen e parë për mediat, presidentit Biden pas fillimit të luftës në Ukrainë, se paralajmëroi, në fakt u pyet nga mediat, kishte paralajmëruar edhe më herët që po mendonte Amerika edhe për sankcione personalisht ndaj Vladimir Putinit. Edhe në ato konferencë u pyet se pse këto sankcione nuk mendohen tani, ka kaluar thuajse një muaj nga ajo konferencë dhe përsëri sankcione në emër të Vladimir Putinit vet pra nuk ka. Mund të merren sonte, le të themi, pas këtij samiti? Nuk është folur për sankcione personale ndaj presidentit Vladimir Putin, megjithatë sankcionet ekonomike, siç e thash Denisa, që janë vendosur ndaj pjesëtarëve të ngushtë të rrethit të Vladimir Putin, njerëz që kanë lidhje me të, sigurisht që e dëmtojnë rënd regjimin e Kremlinit, sigurisht që kanë nga ata që kanë kërkuar që të shkohet më tej dhe pretendohet edhe Ukraina pretendohet që të shkohet më tej duke sankcionuar të gjithë elitën politike në Rusi, përfshirë edhe presidentin Vladimir Putin. Duket sikur Perëndimi normalisht i ka ruajtur disa karta të fundit të rezervë, ndoshta për të mbajtur të gjallë presionin ndaj Rusisë, për të mos shkuar deri aty sa nuk do të kishte me çfarë ta kërcënonte më apo ta paralajmëronte më Rusinë në një kohë kur ka përjashtuar ndërhyrjen ushtarake. Duket se do të luajë me kartat e sankcioneve ekonomike Perëndimi dhe ndoshta sankcionimin e vet presidentit Putin ndoshta e ka ruajtur për më vonë. Dhe e fundit, pas përfundimit të tre samiteve të një pasnjëshme dhe një ditë të gjatë sot, Biden u thon nesër drejt Varshavës, apo jo, një vizit simbolike, ndoshta si vend i fqinj me Ukrainën në luftë. Çfarë pritet nesër? Është një vizit simbolike aq edhe rëndësishme, Denisa, shkuarja e presidentit Joe Biden në Poloninë, në kryeqytetin e Polonisë në Varshavë, 1000 kilometra nga ku lufta po zihen pra në Ukrainën fqinje. Polonia, siç e dimë, është vendi që po mban barrën kryesore të luftës në Ukrainë, pasi ka mirëpritur edhe numrin më të madh të refugjatëve dhe sigurisht kjo çështje do të jetë një prej tematikave kryesore që mund të diskutohet atje, pasi do të ketë nevojë për një risistemim të refugjatëve, sepse ndërsa shifrat të papërballueshme vijojnë të vinë nga Ukraina, pra pritet që edhe ekonomia e Polonisë, edhe qytetarët atje të vuajnë pasojat më pas dhe do të bëjë situata e papërballueshme. Sigurisht pritet të shprehet mbështetja për një aleat, i cili mund të themi që është dhe aleati më i brisht aktualisht i Aleancës Veri Atlantike, është aleati që gjendet direkt në kufi me Ukrainën në vendin ku po zhvillohet lufta dhe ku ekziston frika se ndoshta nëse do të përshkallëzojë konflikti, ky do të ishte vendi i parë që ndoshta do të vuante pasojat fillimisht pasi gjendet në kufi direkt me Ukrainën, kështu që do takohet atje me presidentin Andrei Duda për të shprehur mbështetjen, për të riktheksuar angazhimin e Shteteve të Bashkuara për forcimin e kraut lindor të NATO-s, për fuqizimin e partnerëve të brisht, siç janë Polonia, siç janë vendet e tjera kufitare, Estonia, Letonia. Kështu që është një vizit simbolike, por shumë e rëndësishme dhe të gjithë sytë do t'jenë drejtuar atje për atë që do të thotë presidenti Biden. Falni. Rosalba, faleminderit për këtë përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Mesazhet sigurisht do t'i presim ndoshta në orët e pasdites në përfundim apo të mbrëmjes në përfundim të tre samiteve e për të ndalur nesër tek të tjera zhvillime që priten nga ky reagim i Perëndimit të unifikuar të gjithë bashku ndër Rusisë. Faleminderit. Faleminderit, Denisa.